Bismillahirrahmanirrahim. Gjinde me në të pomën e bletonit, apo? Këto të baca sa em, për të shprej ngushtimet tona për juve, për nipin, për djalin, për vllahun, për gjitha djalë shqiptaris, i cili vdekja e tina në ka mërzit gjithve. Edhe ne në xhami jemi lutë të ka Allahu për Allahu të shpetej, por Allahu kështë caktu që aj me kom në fqinisin e ti. Zotit të ka falë, Zotit të ka marë, jemi të Allahu dhe tek Allahu dhe të thejeni. Aj që ka besu Allahun, aj besën që dhuntit e Allahut jenë të Allahut. Kur dën Allahun në jep, sot dën në i len, kur dën Allahun në i merë. Pra ndaj edhe na vet jemi të Allahut, edhe neve në ka sjell kur ka dosht Allahut. Ne ka dhuru gjitha këto mirësi që i kena, po në i merë kur aj dën. Nuk ka vdekje pa merak, nuk ka vdekje pa sebe. Pra ndaj, bënu i furë, bre vla, pështet ju Zotit, e elhamdulillah, që aq i vogël, Allahu ja ka unë i tibonin që vdekje e ti në katër anë qiptaris me u, më uni emni edhe zoni ti. E për këtë arsye, ti duhet t'i jesh krenar, që Allahu Gjelle Gjelalu u ta ka falni e vlad, cilin Allahu dhu Gjelal ta ka dhonë, je knoq me to, sa këtë dosh, edhe ka orë në moment. Hajde më cikaj. A mujtëm, aleikum selam, marhaba, si e jemi. Marhaba, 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 se e në ajni një, pa po mërzit një, marhaba, zërëtër jashtë, Prandaj na duhet pajtuohemi me caktimin e Allahut, sa Allahu Xhelle Xhelaluhu ka caktuar për jetën tonë, për vdekjen tonë 5000 vjet para se me kriju Allahu tokë e qiell e mestynë çka ka. Na nuk e dina kur është data e lindjes tokës ose data e krijimit tokës, më mirë më thon. Na nuk e dina. Data e krijimit tokës vetë Zoti e di. Po thot pejgamberi alayhis salam, jeta juaj është e caktume 5.000 vjetë para se të kryo të tokë e qilë. E deri sa është kështu, atër ne mërzitemi, po mërzitemi me kararë. Pse du të mërzit me kararë? Sepse mërzia me kararë, ty të asiguron takimin me djonin të në ahiret. Si ta të prësh, e hundë takimin të në me Allahun Gjellë Gjellalu. Allahu Dhul Gjellal kërkom për te e sabër. Njone thikë, s'po di që ka me bos, po kam qare pa bo sabër, kështë sabër. Sabër është ai kur ki mundësi me bo, e bën sabër për hatër të Zotit dhe Gjellar. Pse? Se e din që me sabërin tënë e rahatën shpirtin e ti në gjennet, e rahatën imanin tënë, e garantën takimin tënë me Zotin tënë, edhe mbi gjitha me evladin tënë. Cilin Allahu ka garantu, ma tje ka ardhë me hadith të vërtet, fëmi që vdesin para moshës madhore, do t'i thëjnë Allahot, o Allah, nuk hi në gjennet, pa i marë prendrit e mi me ta me hinë gjenne. Po na kena me të marë lakmi në ditë kja me ti ty. Në besë të zëtit për të dhonë. Kena me të marë lakmi ty nesër kur dolem para madhmis Allah dhe dhul gjelal. Pse? Sepse fmit janë per dhe gjehnemit për prendrit e tyne. Ata që vdesin tri, e vdesin fatketësi, e vdesin vlazën të dashur, me sprovë soj natyre, qëllën të ka ndru jetë e vladë dy ytë, si njera prej 70 rrugëve të shehit lakut është me vdekë në ujë, e plus i fmi i vogël pa mkate, plus 1-2 euro që u ka bo duo për atë vladë, veç të në nxami 2000 vetë jena lutë, me lëtë në sy, keni ndëgju e keni po, por Allah është ai cili ka vendos planet e Zotit, na nuk mundu me ndërru. A ka shku hoq duaja? Kur s'ka shku hoq duaja? A shkon sabri hoq? Kur nuk shkon hoq? Pse? Se na kena ahiretin në burë. Na kena me dolë para madhnis Allahut o vëlloh. Për këtë arsye, duaja sabër për ju, por edhe mundësi e ardhë për evladin tënë me rahatu Allahu, shoqënin dhe kujdestarin e Hazreti Ibrahimit a.s. cilin e ka caktu Allahu një detyrë në gjennet, mu kujdes për shpirtat e fëmijëve të vegjel. Deri, kur takohemi na me ta, insha Allah, në rahmet të Allahut, në njën e arshet të Allahut. Pra ndaj bëni sabër, se ja vlen me bo sabër. Për që ta ju më ardhë,
një bori gje, bën një sobër së sobër e konselavetin dynjo edhe në ahiret, insha Allah. Zotë ju, e jo në të sotë.